Edhe te bursat ungelen syt, duam studime falas, këto ishin disa nga shkrimet që i mbani në duar studentët të cilët protestuan para Ministrisë së Arsimit për shkak mos pagesës së bursave. Por derisa ata protestonin, nga qeveria njoftuan se bursat janë paguar. Studentët vlerësojnë se Ministria e Arsimit i ka neglizhuar, pasi si shton, në ditën e protestës u kanë paguar bursa studentore, ndërsa është dashur çdo muaj t'ua lëshojnë të hollat. Ata po ashtu kërkojnë të ketë investime në infrastrukturën e konvikteve, pasi si shton, janë në gjendje të mjerueshme. Ministri ka pritur ditën e fundit kur i ka parë që një numër i madh i studentëve do të protestojnë, edhe ka menduar që duke i paguar ditën e fundit do të qetësohet studentët dhe nuk do të protestojnë. Sa i përket çfarë na ka bërë Ministria e Arsimit deri sot, gati ka 3 muaj i cili është vanuar pagesa e bursës për ne studentët. Ka një lloj tjetër e cila është shujta e studentëve e cila nuk po paguhet dhe nuk po rimbursohet në formën e duhur. Ministri vete po hoj dhe premtoj atë që do ta e paguaj për një herë një javë, do lëshojmë të hollat, mirë po ende vazhdojmë forma e vjetër rimbursimit e cila është qesharake me nga 120 denar në ditë. Ministri Jeton Shaqiri bëri të ditur se me buxhetin e ri të vitit 2024 janë paguar bursat e muajve më parë. Dërsa për rikonstruimin e konvikteve, ai deklaroi se do të bëjnë kërkesë te Komuna Qendër që të marrin vendim të plot fuqishëm për ndërtim. Što se realizuješ vo vlada vo odnos na rekonstrukcija na studentskite domovi, po moje baranje kako minister posle potpisuvanje na dogovorot, imavme redovna komunikacija vo toj sostanok kada što ima poveće predstavnici od poveće univerziteti, и дискусијата за плаќање на стипендиите за ова што денеска студентите ги добија во тој период, јас како министер им ги образложив сите законски временски рокови како треба да се заврши исплата и тоа што го кажа во тој состанок вие можете и да ги проведете тие информации кај председател на студентското собрание на УКИМ дека најбрзен можен рок во крајот на јануари и почетокот на февруари, за претходните стипенди ќе бидат исплатени. Përndryshe, organizatori i protestës është Kuvendi Studentori i Universitetit Shën Kirili dhe Metodi, për kraje kishin edhe nga Universiteti Nën Tereza, Goce Delçev, nga Universitetet Private, FON dhe Kolegji Amerikan. Në protest u bashkangjitën edhe organizata jo formale Rezistenca Studentore.